Një nxënës i klasës së 9 gram shka humbur jetën pasi u plagos me thik gjatë një sheri ku u përfshin dhe 5 adoleshent të tjerë. Ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 13:30 minuta pranë shkollës Aslan Shahini. Gjithçka është zhvilluar në rrugë, ku 5 adoleshentët, sipas deklaratës së policisë, janë përfshirë në një konflikt të çastit, ku një prej tyre ka qelluar me thik 15 vjeçarin me inicialet FB. Për shkak të dëmtimeve të rënda, ndonse i mituri u transportuan në spital, nuk mundi të mbijetojë. Policia saktëson se në ngjarje dyshohet të ketë mbetur i plagosur dhe një tjetër adoleshent me inicialet MC, për shkak se në spital u raportua për mbërritjen e një të plagosuri me thik. Adoleshentët të moshës 14-15 vjeç, mes tyre dhe autori u larguan nga vendi i ngjarjes, por janë kapur më pas dhe shoqëruar në komisariat, ku po merren në pyetje në prani të prokurorit, psikologut dhe prindërve. Po gjatë kësaj të martë, një ngjarje e njëjtë, por fatmirësisht pa humbje jete, ndodhi edhe në kryeqytet. Dy nxënës shkolle u përfshin në konflikt në ambientet e jashtme të shkollës Ahmet Zogu. 18 vjeçari me inicialet KG goditi me thik një 15 vjeçar duke e plagosur lehtë në krah.